A există një kornizë e tillë, zotëri ambasador? Ich kann nur das wiederholen, was die Bundesregierung gesagt hat, auch was die EU gesagt hat. Wir haben keine Kenntnis von so einem Dokument. Por, a există një dokument me përmbajtje tjetër, një kornizë tjetër, ose çka i kanë prezantuar Vučićit dhe Kurtit, dy emisarët e rinj të Francës dhe Gjermanisë në takime që i zhvilluan në Prishtinë dhe Beograd para disa ditësh? Das einzige was ich sagen kann, e vetëm gjë që mund të them dhe dua ta theksoj është që ne i mbështesim përpjekjet e përfaqësuesit Lajçak dhe natyrisht që ka një kornizë që do të thotë që duhet të ketë një normalizim të plotë të marrëdhënieve dhe kjo për ne do të thotë që ajo duhet të përfundoj me njohje reciproke të katën edhe kancelari Scholz gjatë vizita sa ti në Kosovë. Asociacioni, është tema që do diskutohet në vazhdim dhe është kjo asociacion marrëveshje e pashmangshme që duhet ta zbatoj Kosova apo mund të ketë edhe alternativa të tjera? Nuk varet nga ne për ta përcaktuar për mbajtjen e asociacionit, por është çështje e partnerve dhe mendoj që kur jemi në diskutim si për mund të bëj një ofertë dhe ajo ofertë mund të duket si një tillë si që është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Në bazë të gjitha analizave që i dëgjojmë edhe nga analistët politik, është përshtypja se asociacioni është një çështje jetike që pa realizimi e asociacionit nuk do të mund të ecë tutje përpara në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pra, a është vërtet asociacioni në secilën tavolinë kur flitet për Kosovën dhe Serbinë apo nuk është kështu? Ja. Diese Frage wirklich so wichtig? Sie haben recht. Ju keni të drejtë. Unë pajtohem me këtë. Dhe mendoj që kjo çështje po fryhet aq shumë sa nuk meriton të bëhet aq shumë e madhe. Mendoj që duhet që këtë çështje ta demistifikojmë dhe duke zgjidhur atë në kuadër të kushtetutës së Kosovës. E dim gjithë që sa kohë qytetarët e Kosovës presin për liberalizim të vizave, a mund të lëvizim pa viza nga Shkurtja ose Marsi? Meine kurze Antwort përgjigja ime e shkurt nga pamja tanishme është po. Përgjigja pak më e gjatë është që liberalizimi i vizave është një anakronizëm. Dhe ajo që është e rëndësishme është po ashtu edhe deklarata e ministrave të Gjermanisë, Polonisë dhe Francës, të cilët kanë deklaruar javën e kaluar që duhet të ketë sa më shpejt liberalizim të vizave për Kosovën dhe që ai proces është vënuar rishtas. Në një intervistë në Kosovë kam thënë që unë jam ambasadori fundit i cili do të përgjigjet rreth pyetjeve të rreth çështjes së liberalizimit të vizave.